Matteo Messina Denaro, I cili u arrestua në janar të këtij viti pasi kaloi 30 vite në arati. Ndërkohë ka humbur jetën në qeli pas disa problemeve të rënda shëndetësore. Ai ka ndërruar jetë në spitalin. Do ditemi drejt për drejt me kolegen Alba Kepi atje për të na dhënë më tepër detaje mbi problemet e tij dhe ato se çfarë përfaqësonte ai për mafinë italiane. Përshëndetje Alba, linja për ty. Përshëndetje Klodi, në rreth orës së 2 të natës, pra në mëngjesin e sotëm, ka ndruar jetë Matteo Messina Denaro, bosi I mafias siciliane Cosa Nostra. Ai për ditës së premte ndodhen në gjendjen e koma të pakthyeshme, pasi kishte refuzuar si të ushqeje, ashtu dhe të merrte kurën terapeutike pikërisht për sëmundjen e kancerit për cilën luante nga prej 2 vitesh. Ndodhi në burgun e Akulas dhe ka ndruar jetë në spitalin e Akulas, ku u shtuar prej datës 8 gusht, pikërisht prej komplikacioneve që pati sëmundjen. Ashtu që edhe ti u kapo në janar të këti viti, pas 30 vitesh personi shpallu në kërkim dhe një nga personat më të rezikshëm të mafis italiane. Kapja e ti, arrestimi ti, ka pasur debatë, polemika të forta si publike, ashtu dhe politike në Itali, pasi është konsideruar si një turp I shtetit italiano që Matteo Messina Denaro, bosi I mafias siciliane, që ndronë në teritorin italian dhe ka mundë të shpëtoj drejtësisë për 30 vitesh. E këto polemika kanë vazhduar dhe ditën e sotme, janë familjarët e viktimave të mafias, janë familjarët të prokurorit të antimafias Borsellino, dhe të gjithë prokurorit të antimafias të cilës ai bosi I mafias siciliane ka pasur pish në ekzekutimin apo atentatet mafiozet të cilës sot, pra kanë dhënë shumë deklarata intervista për agjensitë italiane, duke u shprehur se ajo që ka ndodhur me Matteo Messina Denaron, pra është dhe një furpi I shtetit italian. Ajo që ka dim deri më këto qasë është se trupi ti që ndronë në morgun e spitalit të Aquilos, so ka disa familjarë pranë ti dhe thuhet se do të kryhet autopsia e trupit pikërisht për të certifikuar shkaqet e vdekjes së tij. Pra një proces administrativ që I duhet shtetit italian. Ende nuk kemi detajo, me shumë gjasa pritet autorizimi nga prefektura e Palermos që trupi nga Aquila të transferohet pra në Palermo, në ishullin e Sicilis, aty ku është dhe vendlindja e tij, familja e tjerë. Pa dyshim janë detajet të cilat gjatë ditës do t'i përcjellim në mënyrë ekskluzive.